turp është, mësë me pos banje publike, jenë banjet publike, po jenë byllna. Sot kemi arë në parkën e Gërmis, ku do të pisim qytetarës të cilat janë anët pozitive të parkët e Gërmis, por përveç se janë të mirat e saj, ka edhe anët negative. Qure banjet janë atje, marut, se dija i pot ju atje, se keni në qizuet. Se kemi me kerë. E, ju me kerë. Aty kanë dhonë të hola për mu maru ato banjë, publike. Ato e në byllën edhe vjetë edhe si vjetë. Këtu ka vizitorë shumë dzonë sa ka, shumë që vinë, pa maru shkolla kur, për 2-3 java, ka pas plët. Turp është, mësë me pas banje publike, jenë banjet publike, po jenë byllëna. Kjo është një turp që nuk e di që mundet me pas turp më i madhë. Jenë banjet shumë të regullume, me pare të une e një hidis ato, se komuna nuk ka pare, po në toksa të une e kanë hidis, po i kanë hidis edhe me metë në byllëne, edhe vitin e kalium, edhe si vjetë jenë byllëne ato. Mëni me shku mi këqyri jenë byllëne. Si që pam që dy prej qytetarëve që intervistuam thanë që tualetet publike janë të vendosur në Gërmi, po janë jashtë funksionit. E për këtë, nëse bashkë me qëndrimin dojna me shku mikqyrë se a janë të hapura apo të mbyllura. Erdhëm vishte tualetet publike, ku edhe po do të ishini në pamje, dhe po tentojmë se me i pa a janë të hapura apo të mbyllura si që raportoja i qytetari. Si që po është një të dashë shikues, banjet vetëm janë të mbyllura, për ne nuk do të alo me kaq, do të tentojmë të flasim me drejtorin për parqe. Shpresojmë të na hapë telefonin, sa është ende në orar të punës, ora është 32 minuta. Si që përshia drejtoresha nuk për në hapë telefonin, po ne nuk do të alo me kaq, dhe të shkojmë në redaksi do të tentojmë a disa herë për ta telefonuar. Atërë vetëm sa hynëm na në redaksi, ku po tentojmë a njerë me thirë drejtoreshën për parë që dëni kasetën, edhe shpresojmë që të na përgjigjet. Ora është 3:43 minuta, do me thoni ndo është në orar të punës. Numri që keni pirur, për momentin nuk është në dispozicion. Ju lutemi, provoni më vonë. Si që po e shohim që drejtoresha nuk po na hap telefonin, por shpresoj se e shes storin edhe merr masa deri në hapjen ose rihapjen e tualetet publike në Gërmi.